që prej gati një jave, grupet parlamentare nuk shprehen nëse janë dakord apo jo. I pyesim sot partit, PS, PD, LSI, a janë për zgjedhjen e presidentit nga populli? Nëse janë, pse nuk firmosin amendamentin? Nëse nuk janë, tua sqarojnë shqiptarve, pse nuk duan që presidenti t'u jepet shqiptarve? Është kaq e thjeshtë. Ne dyshojmë se tre partit nuk e duan presidentin nga populli, por duan ta vendosin vetë, ashtu siç vendosin dhe për emrat e deputetëve, se sot partit janë mbi popullin. U kërkojmë deputetëve të parlamentit, se cilit prej tyre, të firmosin dhe të miratojnë ndryshimet kushtetuese për zgjedhjen e presidentit nga populli. Kjo kaos, vota e sovranit popull në proceset demokratike të vendit u përket të gjithve. Prandaj, prej 4-5 ditësh kemi nisur një peticion elektronik në një nga faqet më serioze të botës që organizojnë peticione, change.org. Gati 8000 shqiptar kanë nënshkruar deri tani, një numër rekord që tregon se shqiptarët e duan ndryshimin.